Gjukata posaqme ka zhvilluar këtë të martë sa ansën e parë gjysore për 21 të një të aferës me tenderin në një kanali ku në Lushnje, mes të cileve është edhe ish kërë bashkjaku fatos tushe. Gjukata ka pranuar kërkesën e tushes dhe nëntë të mbëdhjet të tjerë për gjukim të shkurtuar. Ish kërë bashkjaku i akuzuar për shpërdorim të tyre për tenderin 220 milion lekësh, kërkoj në sansën sa para prake gjukim të shkurtuar në gjukatën e posaqme. Kjo e fundit vendosi gjithashtu pranimin e kërkesës së të pandehurve Natasha Myrtaj dhe Bujar Murati që qështja tyre të gjuko e ndarë. Prokurorët përsëritën akuzat për shkelje të brazis në tenderash, përdorim të tyre dhe falsifikim dokumentash. Si pas pak ka fakte dhe prova se në tenderat publik për rehabilitimin e kanalit Vaditës në Bishqethëm janë përfshirë zyrtarë të bashkisë Lushnjës si Fatos Tushe, Kentian Nushi, Flamur Peqini, Leonard Sefa e tjerë. Ishtë zyrtarë të bashkisë si pas organit të akuzës bënd të mundur që të fiton të një firme cila nuk plotëson të kushtet dhe se ka pasur abuzime me tenderat për blerjet e materialeve elektrike. Seanca radhës do të zhvillot me datën 6 maj në orën 10.